Përshëndetje! Sot po përgatisim një ëmbëlsirë tepër të mirë të shijshme që përgatitet për pak minuta. Fillojmë recetën. Fillimisht, për ta përgatitur këtë recetë na nevojitet 1 litër qumësht. Vazhdojmë këtu shtojmë 6 lugë të gjellës me niseshte. 6 lugë të gjellës i mbushni mirë, një pako me sheqer vanilje, edhe këtu shtojmë sheqer 10 lugë të gjellës. Vazhdojmë edhe krejt përbërësit i përzijmë derisa të fillojë sheqeri të tretet edhe të përzihet gjithashtu edhe me niseshten. Kështu në këtë mënyrë kena me përgatit edhe kremin apo ëmbëlsirën për sot. Vazhdojmë edhe presim që të fillojë me vlu qumështi edhe të trashet dhe të përgatitet kremi për të përgatitur recetën e sodit. Pra, kur fillon me u trash, ja ndalni temperaturën edhe vazhdimisht kena me përzi që mos të ngjitet. Po e vreni që veç ka fillu pra duke e përzi edhe duke u trash kremi. Kena zi, këtu do të shtojmë edhe një gotë që është 250 ml me krem për ëmbëlsira. Pastaj, pasi ta kemi përzier, vazhdojmë edhe e ndajmë kremin në tri pjesë të barabarta. Pasi që kështu do ta përgatisim edhe ëmbëlsirën me tri shije, bëhet shumë e mirë, provone recetën, sepse vërtet ja vlen me përgatit ëmbëlsira të lehta, të shpejta, edhe sigurisht që të gjithë do t'i pëlqejnë. Tek pjata e parë do të shtojmë një lugë me Nescafe, nuk e mbushni plot, pra një lugë të mesme me Nescafe, unë shtova Nescafe Gold, pra një lugë të mesme. Mirëpo thash nuk e mbushni plot. Në pjatën e dytë do të shtoj 100 gram me çokollatë për gatim. 100 gram çokollatë gatim, tash menjëherë e përzijmë sa është e nxehtë pra kremi, edhe çokollada fillon të shkrihet më lehtë edhe më shpejt. Dhe kështu duke e përzier çokollada shkrihet edhe kremin e çokolladës shumë shpejt do ta kemi gati. Tash pasi që është shkri çokollada, kremin e çokolladës e kemi gati, e këtë pjesën e tretë e lamë kështu, nuk i hedhni asgjë. Tash vazhdojmë pra edhe i mbushim gotat. Nga kremi i bardhë shtojmë në secilën gotë nga dy lugë të gjellës. Kështu e formojmë edhe shtresën e parë me kremin e bardhë. E për t'i dhënë shije pak më shumë kësaj recete, unë kam vendosë që t'i shtoj edhe biskota. Pra thjesht janë ëmbëlsira të shpejta, pra thash përgatiten shpejt, lehtë, por edhe kanë shije shumë, provone recetën, sepse jam e bindur që të gjithë do ta pëlqeni. Pra, pasi të mbushim me kremin e bardhë, vazhdojmë edhe shtojmë mbi krem edhe biskota të bluara. Nga një lugë të gjellës, biskota të bluara. Në secilën gotë, nga një lugë të gjellës me biskota. Pastaj vazhdojmë shtojmë edhe pjesën e dytë, pra të kremit, e që e kena përzi me Nescafe, pra kremin me Nescafe e shtojmë mbi biskota. Por gjithmonë po e vreni që po e përzi, pra me piron, sepse është kriju shtresë edhe tash e shtojmë këtu nga dy lugë të gjellës në secilën gotë, pra njëjtë, derisa të përfundojmë me kremin. Edhe ky krem bëhet shumë i shijshëm, pra Nescafe jep atë shijen tepër të mirë. Nuk e di nëse e keni provuar ndonjëherë. Edhe në fund kremin e çokolladës. Miq të dashur, mund të shtoni nëse doni edhe nga një lugë të gjellës me biskota mbi kremin me Nescafe, e pastaj të shtoni kremin e çokolladës, po unë vendosa kësaj radhe me përgatit kështu, ma shumë krem e ma pak biskota. Nëse doni t'i mbushni gotat më shumë, atëherë shtoni pra biskota në secilën pjesë. Tash kjo është ëmbëlsira, gotat janë gati, i kemi mbush, tash na mbetet vetëm t'i lajmë në temperaturë dhome në fillim, e pastaj t'i lëmë në frigorifer që të ftohen tërësisht. Mos e le pa e provu këtë recetë. Ndaje me miqtë tuaj, sepse vërtet bëhet shumë e shijshme dhe shumë e mirë. Vetëm se na mbetet për ta shijuar. Mirë mbetshi dhe ju boftë mirë nëse e provoni.